ne, përveç se kur sillemi me njerëzit, mendojmë se po kënaqim Zotin, ne kemi edhe një qëllim tjetër, apo jo, kur sillemi mirë me njerëzit. Kemi edhe një qëllim dytë. Qëllimi i parë, ne shpresojmë se kur sillemi mirë me njerëzit, po kënaqim Zotin. Kjo është e para. Dhe muslimanët kanë edhe një qëllim tjetër dytë kur sillemi mirë me njerëzit. Kush është qëllimi tjetër i dytë? Që këtë njeri me mirësjelljen tonë ta nxjerrim nga zjarri i xhenemit. Kështu që jemi të gatshëm, të sakrifikojmë çdo gjë që ka të bëjë me ne prej energjive tona, duke marrë konsiderat pozitën, pozicionin, zhvillimin, traditën, zakonin, vendin dhe kohën, në mënyrë që këta njerëz të shohin atë islam që faktikisht është i ardhur prej Zotit dhe nuk është produkt i shpikjeve njerëzore. Një islam i ardhur nga Zoti nuk mund të jetë vetëm se i butë në të gjitha detajet, në të gjitha aspektet dhe në të gjitha zhvillimet e jetës.